la provojt, sepse... Sepse... Dëgjo. Hajde, ne Padovan. Jo ti, jo ti, jo. Mund të them diçka? Padovan, do vish ta provosh. Me tifozeri jeni në Gjermani. Jo. Ti, jo. Me stomak me të jeni. Dëgjo. Do edhe unë kam. Me tifozeri jemi në Gjermani, po për sa i përket kuzhinës jam totalisht italian. Kështu që faleminderit shumë. Këto Budweiser edhe këto Rostogici ju jap juve faleminderit. Padovan. Merë. Atëherë. Bori natë të atyre që nuk i deshën Gjermani në finale, dhe për knajsin e neve që domi në finale, i akësuar. Urojnë fëmijët. Në vjetë që në vjetë. Por, por, nuk duam që të shijojmë vetëm ne që jemi këtu. Ju e dini që për të bërë një program që mori dhe çmimin e parë, çmimin e parë, përsa i takon show sportiv, më të mirë të organizuar ndo një herë. Ja, kanë punuar shumë. Kanë punuar shumë. Sonila Musamu shumë zështë duhet. Genti? Jifton. Duhet të vinë të gjithë. Duhet të vinë të gjithë edhe ata që punojnë pas kuintave. Jo. Kanë të mërse. Genti. Nuk është. Ta bakan e mban Genti, s'ka problem të gjithë. Ata që kanë punuar për këtë emision të shkëllqyër, janë këtu. Bajza, i mirë, ardi që o shohën që e shohë aty. Ardi, qapën aty. Të gjithë, të gjithë, të gjithë. Të gjithë. Dhe nata, ka ruatë të kazën dhe Klaudia, dhe Gjistoria. Klaudia, Klaudia. Por. Tani, por. Do përnim diqka në pun që nejse. Falenderojnë Maurizio Paladino, në mundon është një dali. A i qita jetë të programi të jashtë të konshëm. Falenderojnë që nërgu. Të gjithë tjenë të operatorët. Absolutisht, absolutisht. Por ka një falenderin posaf që kanë tëra për ata. Në nada. Francesco Peketi që da shpirtin. Fitues këti programi? Padovan. Me gjitha të shqiptarët në zakonin e tyre, falënderimet gjithmonë nga bëjnë mikut që i vjen nga jashtë. Padovani, gazetari numër një sportiv në Itali. Absolutisht. Pjesë e grupët Agon Channel, le të japim një duart të kiti dhe falënderim. Minada vi deve dire una cosa molto importante. Minada do thot diçka tepër të rëndësishme. Ata që kanë punuar ja të gjithë këtu, por do të rishi një prap. Ne kemi përgatitur me shumë dashuri nga Antena, do të shikoni të gjithë ata që kanë bërë për kanal, ata që ju kanë sjellë të punë në 30 ditë transmetim të jashtëzakonshëm, krejt kryshe me spektakël, si që të kamerikoj, vetëm Brazili 2014, daj, ndiqeni. Mohamed Mërda. Në në qikë bugërë vla. Easy way, I kept on falling short of something.
Take it in, but don't look down. I'm on top of the world. I'm on top of the world, hey.